Un italini se simise citio histori. Një alien në shfaq pa pritur nga sekret e ti. Ta një që ka super fuqi nuk është më fi normal është benden. Nëse e shini kret pa pritur do jetë e fasi. Do të kthehet në alien për para sëndëri. Është i shpejti ndritur manxo forme madhësi është benden. Fuqi që zotroni për dorë për mirë. Ani ishti lukton në toke e hapsiri. Gjesa ti mune ma i staroni. Sepse në gjallosh i që rezikon. Shpente.